Mio man gjesi edhe sot. Nga unë olin. Për shëndetje. Dhe nga shëftiti. Mirëmëngjes të ndëruar. Në qikërë, jemi këtë të gjumë sot. Yes, Titi nuk ka pi kafe, duket? Jo, kam pi një gjatë, flat white të gjatë. Oh, okay. Edhe i kam apësit, po nuk di se si me erdi. Okej. Okay, s'ka gjë, jemi mënduar shumë sot. Atëre, edhe sot, në kafsho, do sjellim së bashku me Olin dy receta që do t'i tregojmë hap pas hapi, për arsye se nuk është në një mrekulli e madhe, por njëra është krejt e veçantë. Okej, okay, të dy janë të veçanta, njëra. Po njëra është vëlsira, sepse një është ëmëlsirë. Okej, okay, ëmëlsira, ëmëlsira e ka përardhjen nga Australia, është një ëmëlsirë që për herë të parë është në është bërë në një emision MasterChef Australia. Okej. Okay. Dhe kam ardhur duket patentën që vjen prandaj. Është okay. Keku me kumull arabie dhe receta tjetër është qofte. Qofte me qiqra. Me bazë qiqre dhe nuk ka fije mishi. Yes. Që pra është, unë dhe të shpjegoj apo sapi, kam bërë gati qofte vegane, për zirë. Okay. Pothuajse. Pothuajse, po shqyrohet me kosë. Okej, okay, iku, vegetariane. Shumë bukur. Qoftet me qishra janë me preardhje nga Afrika. Nga linja mesme është dhe është shpërndar, pra linja mesme. Mos u lodh Titi se do flasim gjithë për to pastaj. Po, gati, ke bërë ty në shpisë? Mos u lodh fare. Bukur fort. Të vi direkt në temë. Keku është shumë interesant, sepse unë kisha dëgjuar për vetë një kek me humor arabë. Ja, arabë fali ja tani. Atëherë un kam bërë gati këto muffins apo këto hojzat për të hedhur kekun. Letrat kek. Kekut. Nuk jam i sigur se të dalin 12, apo jo. Të ose së dalin, tu pjekim në e vesë në një. Bërë në e gjë vetë. Vuzim 3-4 hurma. Atere, unë kam parë përgatitur 200 gram hurma arabie, i kam grirë pak me... Në blender, besoj. Në blender, dhe kjo blender i vogël. Jo shumë fajnë, po që se shikon... Ka copëzat. Janë ca copëzat që ato do bashkojnë bashkë me brumin. Atere, unë do filloj me sheqerin kafë. Pra, du më thonë të recetë specifikisht ke parë dhe kë MasterChef Australia. Kështu se ti? Po. Interesant. Më kalën mbresa. Në dhe të kalën mbresa. Po, ishte jo kek, po ishte... Kishte mërë edhe baklavan, kishte mërë edhe këta i. Edhe kynë e fen. Ishte një që më exakt, më kalën mbresa. Shë që... Ja të shumë sa mbresa do në lërë edhe neve në studion e ka fësa sot. Ishala, së prishën menja me ikë shpejtë shpisët. Jo, pa përvu kekun s'bëhet laf. Atëherë, unë dhe të laf me këtë hand mixer. Gjabi është i zbutur. Më duk njerë si majonez, tash. Ti, ti qëfar po bënë? Një sartëskosi. Mësotrem se bëj një përzirë e njërë, se e shofë që do të spërkas. E unë kam halin e kamerave, se mësë ka gjë, se e shesherë. Ke halin e kamerave ti? Da se mësë shkon diri të kamera, atje. E, po... Do më thyesh dy vezë, një nga një. Okej, shasë të vejtë. Ti më të thyesh të dyje, po... Aty si për? Jo, aty të ke pjata këtu. Okej. Gati. Edhe të parën. Dhe do e përzim dhe sa të filloj
Sheqeri të inkorporohet me gjalpin dhe me vezën. Okay, presim sa të mbarojë. Duhet të... Kush? Ajo mrekullia aty, që jep dhe emrin kësaj recete. Hurmat arabe, urzero. Janë ato atje. Po janë dhe këto. E këta nga ati. Vetëm për të... Atëre, duhet të shpjegoj që këto hurmat, që kanë ardhur në të formë, kam marrë një val me 200 gram hurma, dhe 300 mililitra ujë, një val, dhe mbas i kanë marrë valën, i kam hequr, dhe i kam hedhur një luk çaj me sot buke. Kjo është shumë e rëndësishme. Po përse? Po këta për shpjegoj. Okay. Për arsye se edhe i bën një lloj disinfektimi ke lëkura dhe e shpërbën atë strukturën e hurmës soda bukës. Okay? Okay. Pra kjo është arsyeja, por duhet lënë në si shtash ke ujë i zije, asë një mënyrë që të zi soda, dhe e prish komplet me një gjyre shile. Pra, masit zijet... Qëni nuk e duam? Masit zijet, i lën, i le me një anë, i edhe një lukë, apo të qek lukë e qaj me sot buke, dhe i ve një kapak sipër. Mas 5-6 orësh, i heq, i shplan, se kanë atë cilën në sodës, dhe i kalon në blender. Dhe kjo ishte dhe masa që unë e kryta para pregatitur në këta mënyrë. Okej. Atëre... Kuptuat? Jo, e kuptove ti? Pa, e kuptova unë. Që ta kuptove dhe ta? E kuptova... Dhe nëse do duha në njerë të bëj kek me hurma arabe, që nuk do bëj, po... Nëse në njëherë do të dua, do e kemë për asyrë shëftikin. Do hapë të emisionin. Keku mund të bëjt edhe një i tëri. Unë kam cilë në versione, në ndarje në kupë. Mund të bëjt edhe në një tavë, pjekje, ëmbëlsirash, që që janë të dyra versionet. Dhe në bastaje bëhet edhe ai kremi gjaltit me krem pana, vanilje edhe sheqer kap. Okej. Këta marru. Këto, unë të bëjmë të... Atere, kjo ka një moment tjetër, duhet kjo sita bukuroshe. Do me thënë ato hurmat e tje i kemi vetëm për dekar. Hurmat e tje në do të tërgoj dhe atë punë, më vetëm me një pjë lukë. Ndështoj fillimisht dy lukë. Mjell të sidur. Dhe përzirën me spatula. Duhet bëhet një loj brumi asë i hollë, asë i trashë. Pra, paka shumë, sa të filloj të rrjedhë. Ti ti bëjë me qëtësi atë se do të qikë nerva, se në fakt janë shumë të vejgjëllë ato dhe duhet pak kujtes. Pa tjetër. Dësa, unë mund të ti vjedhë pak hurma, të kemë këtu, të flasë pak për to, dhe si jetë prapë të për to. Ti së mund është me i vjedhë. Nuk po i vjedhë, ti është po i marë bërgjë. Jemi në mëso me Olë njësërish dhe do flasim për hurma të arabisë. Ato janë, në fakt, një frut plot plera
shumë e shishme dhe në fakt kanë edhe një nivel të lartë të ushqyesve për njerëzin. Fillimisht duhet të themi që në Shqipëri mund të gjejmë kudo, pra nuk është se mungojnë, fatmirësisht, gjë që I bën ato më të aksesueshme edhe për njerëzit e cilët u duhet I kenë në dietën e tyre. Mundësisht minimalisht 3 hurma në ditë dhe përse do ja shpjegoj tani. Fillimisht për shëndetin e zemrës. Tek hurmat gjendet një sasi goxha e madhe e kaliumit, I cili ul rrezikun e goditjeve në tru. Madje kjo njëkohësisht ndikon edhe në uljen e nivelit të kolesterolit të keq. Pra, sasia e kaliumit, sepse kolesteroli I keq akumulohet në muret e enëve të gjakut, duke bërë bllokimin e tyre dhe rrjedhimisht duke rrezikuar edhe zemrën që të pësojë një goditje. Sigurisht me kalimin e kohës, se nuk ndodh diçka gjithçka në atë moment. Kjo është arsyeja pse duhet ndjekur problemi vazhdimisht ose kapur që në fillimet e saj. Një tjetër efekt pozitiv është niveli energjetik I tyre, le të themi, ato janë të mbushura me sheqerin natyral, siç është fruktoza, sukroza dhe glukoza, të cilat janë shumë të rëndësishme për energjinë apo për të realizuar çdo aktivitet gjatë ditës që ne bëjmë. Dhe dimë që karbohidratet I duan çdo njeriu, sepse ato të furnizojnë me energji. Ndryshe do ndiheshim të lodhur, pa fuqi e më radhë e më radhë. Kështu që mund të bësh një zëvendësim të vogël nëse të shkon mendja për mbështira për pasta që merren në përpasiteri, më lëri ato dhe merr ca hurma arabie, të paktën e merr dhe sheqerin që ke nevojë, por njëkohësisht merr dhe vlerat me të cilat vijnë hurmat arabis. Elementi tjetër pozitiv për organizmin e njeriut është përmirësimi I aparatit tretës. Ato përmbajnë një sasi të konsiderueshme të fibrës së tretshme, që është thelbësore për një sistem të mirë tretës. Dhe sigurisht për problemet që një jo funksionim I mirë I tij shfaqet tek organizmi njeriu, që është konstipacioni. Një tjetër efekt pozitiv është trajtimi dhe parandalimi I anemisë. Si e bëjnë hurmat këtë, është sepse në sasinë e tyre kanë goxha nivele të larta hekuri. Gjë që ne e dimë është shumë e rëndësishme për njerëzit që kanë probleme anemisë, për formimin e qelizave të gjakut. Kjo shkakton ato që thashë përpara më saktë, kështu që rekomandohet minimalisht 3 hurma arabie në ditë, nëse ti do të rrisësh nivelet e hekurit në gjak. Si për shembull unë, sa marr suplement e hekuri, mund të thjesht ha 3 hurma arabie në ditë, por nuk e kam bërë këtë gjë, sepse s'dua të marr sheqerin që kanë ato, shiko. Nëse s'po flasim për mua tani. Tjetra është kocka gjaku dhe sistemi imunitar. Duke qenë se përmbajnë magnez, mangan dhe selenium, ku ky I fundit është mineral shumë I rëndësishëm edhe për parandalimin e kancerit, të gjitha këto minerale që sapo përmenda janë nevojshme për të mbajtur një sistem kockor të shëndetshëm dhe sigurisht edhe gjakun në nivele shumë të mira. Kjo është arsyeja ekstra pse sërish rekomandohet konsumimi I të paktën 3 hurmave të tjera në ditë. Më mirë lëm 3 hurma, jo më shumë se 3, sepse merr edhe sheqerin me të, dhe është një gjë që mbase shumë veta nuk u intereson. Kështu që një këshill në fakt që na jepet nga artikulli është që kur të përzihni hurma në treg, të kërkoni për ato fruta të cilat nuk e kanë lëkurën e rrudhosur, por të butë mundësisht. Pra jo shumë rrudha, më e butë, siç janë këto këtu. Kjo është goxha e butë, nuk ka rrudha. Është fiks ajo rasti për cilën rekomandon artikulli. Okej, unë do bëj dhe kremin që do shkoj si për kekut. Kekut, okej. Kam sheqerin kaf. Ato measurements, si që ato? Masat. Masat. Oli I ka parasysh vetë, I restoranti e I. Pa. Ta mom bëja gjiu. Pa. Unë kam bërë gati qiqrat. Qiqrat është një gatim që në Shqipëri gatuan, shumë rrallë. Dhe pse duhet, sepse janë shumë të shëndetshme. Kjo recet vjen edhe bëhet shpesh nga njerëz që lëvizin edhe kanë eksperienca të ndryshme. Kurse kam parë që të bëhen dhe me qiqra në ato që bëjë zakonisht supën ose në një salat me qiqra, që
un kam bër paktën 3-4 herë. Duhen qiqë të tata, pra nuk funksionon. Që të bëhet qoftja me qiqëra, apo falafel, duhet e thatë. Dhe për këtë duhet të rri 24 orë në ujë. Minimumi. Duhet të rri në ujë thjesht e mbuluar dhe ajo bëhet perfekte për të kaluar në atë blenderin. Por do të thosha, blenderat normal që janë kështu si punë këtij që kemi ne këtu, nuk e bëjnë, është ai lloj blenderit që ka këtë formë, këtë madhësi. Po. Kështu që blenderi nuk duhet me shpejtësi maksimale, duhet me ato pulsing, me ato pulsimet që i jep që ta le pak, qose do ta shohësh, ta le pak si zhavor. Po, të mos bëhet shumë që për qenë një trajshme. Po, jo, mos bëhet mjell. Dua këtë sheqerin bashkë me gjalpin, bëhet avash. Po marrin formë. Kekës atë tanë. Normal që të marrin formë. Të bëjmë gjitha me herë, edhe atë, edhe këtë, edhe këtë. Me një që nduar. Po pa tjetë që të një mojë. Okej. Jo, mire kishtë të kemë bada, se në bje dhe... Pra, paka shumë, si shtash, tjetë brumi i ashpër. Jo, i hollë. Në përzirën e kësaj, duhet edhe pak mjellë qiqrash, që unë evitova, dhe të jedhë mjellë normal. Sërse, po nëse anvisat të gjenë mjellin e qiqrave, nuk duhet shumë, rrëth 2-3 luk, për të bërë atë lidhjen. Po në rrëse nuk kam mjellin e qiqrash, mund të bëjmë me mjellin normal. Sa po thash? Unë evitova mjellin e qiqrave, se gjitha datë, e mund të bëja ke blenderi që kam unë, bërë dhe mjellin e qiqrave, brunë dhe kafe, por... Nuk i dhash atë rëndësi në durë, se do thot dikush e më kryo dhe mjellë qiqrë është të nëzorit. Që që në gjovë se e gjenë, mund t'ja edhin. Atë e këtu, unë kam një kokër qep, kam rrëthë 250 apo 300 gram qiqra të kaluar në blender. Më duhet edhe kjo për urdhën edhe do të shpjegoj se qëfar tjetër ingredientës duhen që të marri atë shijen originale të lindjes mesme që është nga vjen kjo recetë. Pra, falafel. Okej. Falafel i them unë, se unë e di... Kam e tuar edhe një 6 muaj në hilagje. Falafel të tja nuk janë dhe pitet? Qa pite falafel? Okej, ato është mbushja me falafel. Apo që është mbushja e pites e falafel? Okej, atërë këtë nuk kam kuptuar, kërë kam porositur. Se kështë patë shkutur këtë qanë dhe kërë falafel? Jo, kërë kam porosit online me falafel, me qiqra, me gjyra, këshu dhe... Ka me ndu se vloj i pite, se gjuhet dhe shumë. Pitja është gjë tjetër. Nga që të vinte, busha në pite, prendaj. Po. Yes. Tani po kuptoj që të i shumë. Që pite e këtë lafin, dimaj? Një pite të hold, ja. Shumë si kjo? Fix. Fix nga këto. Nga këto. Ja me kemi, tu e kemi. Mos kime rak, se gjitha i ka marrë masat. Atere, 3 thelpi urdër. Ka lezet. Mund të shtojmë dhe 4, për arsye se unë e kam shtuar pak dozën. Tu kam një lukë qaj me piper të zi ose të bardhë. Gjusëm lukë qaj është piper kuq djegës. Djegës, ok. Dhe kryp një gjusëm lukë. Do të shpërndaj paka shumë. Kjo mas do përzijet. Ok. Kjo është kumin. Edhe kumini, si që kemi thënë, është një nga erëzat që përdoret
në prator e të rejta të rëndë dhe sporta. Dhe në Afrikën Veriore, ndoshta dhe diku tjetër, po paga shumë. Kjo është... Kardamon. Kardamon. Pra tani, i kam suat atë kardamoni, kardamoni është një aromë, ka një aromë fantastike dhe është pjesë e kësa recetës që kur bashkohet me kuminin dhe me erëzë dhe tjera. Dhe fundit? Së është fundit? Ah, kemi prapë. Ko kemi dhe dy tjera. Okej, kjo është soda bukës. Soda bukës e ndimon këtë qoftën me qiqra që të në dalje shkrifët. Se kur ta peki, do të të regoj, kur bëhet të qoftja nga skuqja në vaj, me një ngjyrë të errët e duket qik jo fort e bukur me u pa. Pra, brënda, kur ta hapim, është do të dalje pjesa e shile e majdanozit. Një të qështani. Pra, edhe ti bish kurt e bën më fluffy. Okej. E di që të thot fluffy? Fluffy është si re, më të but, më këshu më... Të shkrifët, bëse. Më të shkrifët, e, në aksens. Kam pas një mikun, edhe kam akoma, që ka një qenë. E di si ka e me qeni? Fluffy? Fluffy, se i ka flogët. Ta shumë i butë, e? I ka flogët, këshu, si desh për dredhën. Okej, edhe rrëth një lukë... gjelle me long limoni. Kjo të shi do jetë në varësi të qofteve, mund të shtojmë edhe pak. Pra që se nuk dhe lem që të shkojnë të bëjnë të shulta, por më të më tjenë pak të thata, por duhet të namlidhen. Dhe për që të namlidhen, duhet, si shtash, mjeli i qiqrave ose mjeli normal në rasin tonë. Do të le shqeqerin që të shkri bashkë me gjarpin dhe pastaj do e kam lënë në nxehtësi minimale që t'i përkushtojmë fillimisht të qofteve. Atëherë dhe bëj përzirjen e gjithë ingredientëve bashkë. Do të provoj, do shta ke kripa dhe ka majtë pak dorën. Ka kalur në një këshu bisht majdanozi. Do i pjekim apo do i skuqim? Do skuqim, do skuqim në vaj, ja kom vëdhe në vajn. Okej, po, se kësha par. Fillimisht, unë do mere me gjalpin e kekut. Është gjalpi me sheqerë dhe me krem pana. Sa po të nëshkryjet sheqeri, do hedhë kremin pana. Pra kjo është në varësi të kupave, për 12 kupa, unë kam 200 gram sheqerë, 250 gram krem pana dhe gjalp është rreth 50 60 gram gjalp. Atëherë nxehtësia e vajit mund të përdor një nga ato chopstick në momentin që do filloj që të pulbezoj, bëndë sa bulba. Pa. Atëherë kjo s'ka asgjë. Në regu? Ata mund të bësh edhe ti. Tush, gati, gati. Ka dhe i minirë tjetër, që më spesësht këtë shkryrën e sheqerit kaf. Pëllviz nga pa. E bëmë sheqer plurë. Prr, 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 bzz. Krym puna. Krym puna. Po, sheqeri kaf. Ka edhe atë, si thonë, në gjyrën që bëhet një
ngjyrë kafe ke kremi dhe do të shikosh ndryshimin. Është shumë se kjo ka filluar të karamelizohet. Dhe atë karamelizimin kur të bëhet domethënë 100% shkrirja e sheqerit, siç po shikon. A e shikon? E shikoj. Po ike e trajta tipike e sheqerit me kokriza. E, s'ka më kokriza të gjithë. Ja, ja. Po thuj se është... Ta bëhet si tip kremi. Krem. Fix krem. Atëre këtu do t'ullim nxehtësin për momentin. Dhe do... Do hedh kremin. Kemi pana. Ok, atëherë këtu kam një mix salc kosi dhe kos si gjude? Grek? Grek. Ok. Kos grek. Këtë më shumë në dyrë, qikë më shumë. Por edhe më shumë protein, është të gojaj një fakt. Fillimisht do pres kastravecin. Ky faktikisht do qërohet, por shumë bukur. Yes. Shumë bukur. Të bukur fare. Mhm. Do të Me duken shumë ndryshe nga çoftë e zakonshme. Me një pjatë që ta japun. Që të një pjatë me pecet për t'i ikur ndyre? Nuk ka shumë problem. Apo nga njështë ka shumë. Kastraveci, sa përqinë në shuj? 90. Ja me ja. Po. Nuk talem. Kam seriozisht. E di për një ditë po e thoja atje, po e di që ka përqindje të lartë. Po 90. Bukur. Atëherë tani kena maru. Ta fikte? Jo. Ja. Okej. Kam do kortolla. A, pas ke do kortolla. Zdo që ti jetë brënda me... Me u esër më tha kërcasin. Avash, avash, po i vjen fundi edhe emisionit sotëm. Jemi ke kastraveci. Ke dadzik. Po, kastraveci për dadzik. Kena maru. Me që jam këtu, do t'a eqë në nëzësia dhe, se mos na dhe e le. Këke tjetra që së shëtë zetë, mbyllë e të. Të bukra dollën. Qëmë të bukra? Në gjyra. Kemi bol në, kemi bol nga ato. Okej. Tu kam pak rigon dhe shumë pak djegës. Dhe gjithë rigonin. Fillimisht të shof një tufë
copper. Mjaft për ti se e morën vesh. Copperin do ta grim. Nëse do të cikin e bëhet shtrashëm, ne rrina që rrina, I fusim e ujë tre peshina, edhe gojës edhe kësaj, po të doj. Bëft mirë. Edhe lëngur e limonit, që do të hedhim me pikatore fillimisht. Një lukë të kuqe, diku e kam pas. Një lukë të kuqe e kam pas. Ta shi kam jo pesë në gjë. Êshtë qik më ndryshe kjo gënga, po s'ka gjë, le ta mbaj me lukë të kuqe. Po mi e maj që... Unë lukë në kuqe kërkoj, lukë në kuqe për të them. Të shi ti thu... Mirë. Jo... Ajo që thu ti është sakt, po mënyrë se si më ndonë ti është, mu më përqen. Okej, me vjen shumë mirë. Që vjem në dakërtësi. Patatet janë shumë të lumtura. Kanë gjithë vajin që u duhet. Kthej sa duash një soj janë. It's like they don't even need it. Dashuria jote dhe imja bashkë. Në gjithë se mu më mërën e prapë. Zadzik, me thjesht nuk ka, për mu ka përfundu. Pa? Ja, e një fije, ja kisha udhën, I fije. Bukuri, bukuri. A dhe këto drejt... Ato lenit bon qëtë vetë, se ja more, e shof që ja more mentë. Ja, ja. Jo, jo. Në morë e mëndë. Kemi edhe dekor, në? Ha? Duke bo, edhe duke... Ta duen qik me këtej. Me që ka të metën të masi e. Një vizore. Bukuri, mune me ek. Hej, gjithë këtë të cik. Ne do të kombajnë për I kalli misri. Sakrifita që bëhen në televizion. Okej, kjo me këtë kam marru. Okej. Nuk e di... A kam marru këtu? Se kjo është gati. Do eqim... Shpla dhe pak duar se I kam me... Krip, u duhet që të prekë diqka. Të duken drejt fundit. Jo, këto janë drejt fillimit të ngrënjes. Gati janë për... Ti heqim? Jo, lërim... Oke. Atere, nuk e di, në qo se ti pëmpyt mu dhe për këto, ishi, fike.
pike dhe I di këto të lutem. Duhet me provu nga jerë. Merë në mësive. Asgjë. Thjesht po I provoja. Okej, provoj të shi aty kur t'jen skuqme. E të veshme të gjaketën dhe që? Se kjo e të nga ngellë. Dhe shtimi I pjatës. Atë tiganin të lutem. Mushme... me ndyrësht. Me vërë këtu që të nxehet pak, të të kaloj dhe pitën. Pak kremin të lutem. A këta. Një taj më qërë kanë dalë. Kajdojë prava dhe. Dhe prap hudra, hurma dhe. Qep. Dhe prap qepet arabe. Jo, është e përfundume. Dhe me këta kemi përfundu. Ta e gjim nga rruga. Dhe me këta kemi përfundu. E gjim e ta nga rruga. Oh! Patatët e skuqë qëra në në gjithmonë. Fantastika. Atër gjalpin me urdhë që e kam. Kaluje nga sipër të pitën që kam gati. Në netë për dy pite me bërë rrumuj me ashruhin nga gati dhe shi. Dikur u kam pas bërë në për... Po ashtë mjafton besoj për pite. A? Ashtë ngrohje me besoj që do mjaftoj. Në ngeci. Qa një gjyre ka marrë kja? Do kemi në një shumë nga do rolling knife. Ke bërë një super antipasta, ne? Po, tash pra kjo është e gjithë që në fillim të misionit, a thash. Nuk e di pëse më pyet është ti, po... Unë nuk të pyet, tani, unë që ta bëjmë interaktive, që nësë më lëdhe të flasës dhe? Shumë të super antipast, unë shpjegova që fillim, Oli,
që për vaktin e iftarit ato agjërosit ta kenë tavolinën plot. Pra, unë mundova sot të sjell këto receta. Është qoftja falafel, e cila do të shoqërohet me tzatzikin. Original është humusi. Po. Dhe po humusin. Humusi është fantastik. Unë jam malnu. Des për humusin. Nuk të pëlqen? Unë jam malnu. Okay. Ka shumë nga aroma e susamit që unë kam pak, jo pak alergji, po nuk është në shijet e mia. Jo, është goxha kështu ajo, love hate. Por si thash, tzatziki pavarësisht se mund të quhet ndryshe, përdoret në lindjen e mesme. Mhm. Kështu që unë për sot edhe pak i fije kryp këtë domate se s'më më dhe keqja. Sa mushtelin, a? Pa domate, pa një ekstra kryp. Okay. Dhe më në fund, të dashur teleshikues, më në fund Titi, i kemi finalizuar pjatat, na morën goxha kohën fakt, se kishin ca elemente, duket si të lehta, po shto një gjë, shto një tjetër. Rezultuam në këtë super antipastën me bazë qoftë falafel dhe sigurisht cupcakes ose kek me hurma arabie që duhet ta provoni se s'bën. Duket fantastik, unë mezi ç'po pres t'ja ngul thonjt. Okej. Okay? Kështu që pa humbur kohë, dua t'ju falenderoj që na ndoqët dhe dua t'ju them që do rishihemi sërish në emisionin tonë javës tjetër në Kafsho. Ciao.